بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Vëzër dashur, jemi duke folur për Ebu Bekrin radiallahu anhu. Dhe realisht nga sot po fillojmë që të flasim për jetën e tij. Deri më tani kemi bën një hyrje që të njoftohemi me personalitetin që do të mësojmë për ta. Ndërsa sot e tutje po fillojmë që të flasim praktikisht për jetën e Ebu Bekrit radiallahu anhu. Jetën e një njeri që Allahu Azzawajal e ka mbush për plot me veçori dhe specifika, dhe çdo veçori dhe specifik që e ka vendosur tek ai i ka shërby dinit Allahut Azzawajal, ai person përmes asaj që Allahu Azzawajal e ka begatu me të mira. Allahu Subhanahu wa Ta'ala kish dërgu që si delegat të cilët do ta merrnin dijen e librit, po do ta kenin të ruitur natyrshmërinë. S'kan me pos devime, shthurje natyrshmërinë tënë. Dhe për këtë shkak Allahu Azzawajal ka menzirë pastaj pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nga ky mes. Ky i fisit Ezd, që ishte tash kryeplak dhe kish dituri, do të thotë shumëta që nuk i kishin të tjerët, shkoi dhe faktikisht Ebu Bekri shkoi në njërin nga udhëtimet e tregtisë dhe dëshiroi që ta vizitoj. Dëshira për vizit ishte që buronte nga çka? Se Ebu Bekri kishte dëshirë të flakt për me marrë informata rreth prejardhjeve, nesepit, apo rreth mi dit gjenologjit e familjeve dhe fiseve dhe kështu me radhë. Dhe kjo e shtynte që sa herë të ndëgjoj për një njeri të dishëm dhe të urtë, të shkoj dhe të takoj dhe të marrë pejti diçka. Kur shkoj një men, e shfryzoj rasin që ta vizitoj këtë, dhe kur e vizitoj, ai ishte i shtymë në moshë shumë. Dhe e shikoj Ebu Bekrin, radiallahu an, dhe i tha, më duket që je nga tuka e shajt e haremit, është përshëllim nga Mekë. Tha po, na jemi nga ahlul haram, nga banorët e haremit, banorët e Mekës. Tha, në bazë të përshkrimeve të të gjitha librave që kanë zbrit, është të aludu në Tevrat dhe në Injil, ai i cili është Nebijul Muntadhar, pejgamberi i pritur i njerëzimit, nuk ka me dol vetëm se nga harimi, vetëm se nga Mekeja. Thot edhe po e gjejmë të përshkrum se dy përkrasit e ti të parë janë Kehlun wa Feta, një djalosh i ri edhe një mosh rritur, po thëmë një njeri i pjekur. Thot djalosh i ri është tremi madhë, i cili ka mu balafaqu me vështirësi, thot ndërsa ai i shtyri, po thëmë i pjekuri, thot është një njëri që do tjetë si stabilizator i gjendjes së umetit, ose i gjendjes së shoqërisë, ose i thirjes së ati. Thot vetëm se ky i shtyri në mosh, ky i pjekuri, është i thot, i dopt dhe e ka një shaj në barkun e ti, thot e shumë po më përngjon ti se je qaj. Transmetor Ibn Asakir, transmetimin që im duke përmend. Thot, Ebu Bekri radiallahu anhu ka orë për diçka tjetër, po befasuat me lajmin se po pritet një pejgamber, me të cilin ka mu vullos pejgamberia, dhe une me qenë shok i ti, për krasi ti, njeri kryesor në qatë mision. Tha, o djalosh, në krahasim me atë plakun, Ebu Bekri ishte djaliri. Tha djalosh, ama zbulon gjoksin. Dhe Ebu Bekri edhe një zbulon gjoksin. Si që ka në transmitim, Ebu Bekri edhe kishte një si ben, diçka, mbi këthizën e ti. Tha, une nuk jëm duke full diçka nga vetja ime, por në bazë të përshkrimit dhe të dijes që më ka arrit, ti, ose dikush se ti, ka me qenë besimtari i parë dhe përkrasi i parë i pejgamberit. Që ka me dojnë? Dhe masaj u nda. Do të thotë Ebu Bekri radhiyallahu anhu u godit me një grumbull informatash që janë për te kapacitetit ti për mi pranu dhe u largu i habitun prej këti plaku. Dhe shkoj edhe njëherë me vizitu. Edhe kur shkoj edhe vitin tjetër me vizitu, ai më vetëm se trajton të Ebu Bekri, a ka diçka të re se për ndryshe ti jaj.
Përshkrimi i Abubekrit dhe Omerit ka ardhur në Tevrat dhe në Injil. Përshkrimi i Abubekrit dhe Omerit ka ardhur në Tevrat dhe në Injil. Muhammadur Rasulullah wal ladina ma'ahu ashiddaw 'alal kuffar rahimahum bainahum deri në fund të ajetit të surës Fath. Përshkrimi i sahabëve e sidomos i të mëdhajve të tëne ka ardhur në Tevrat dhe në Injil. Për këtë shkak nuk është ky duke lajmëruar për gajbin të cilin nuk e din askush. Kushtimisht po them me fol me hamendje. Ky është duke lajmëruar për një gajb i cili është i pjesërishëm. Për dikon është gajb, për dikon tjetër nuk është gajb. Për shkak se përshkrimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në detajet e tij, të pamjes së tij, të moralit të tij, të sjelljeve të tij, të fjalëve të tij, të misionit të tij kanë ardhur të detajizuar të vradën në Injil. A ka mundësi me ardh një ajet kuranor që ta përshkruan më bukur detajizimin e informatës që e kanë pasur për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se sa ajeti kuranor që përsëriten disa vende. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. E njohin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sikur se dikush prej jush që çuçi një djalin e vet. Njëri djalin e vet, a nuk e njeh? Pej vëzhlis e lan edhe e din që e ka këtu një shaj, aty një shaj. Kushtimisht po them. Pej vëzhlis e din zakonet a dete. Prej vëzhlis e din se çka i pëlqen, çka si pëlqen. Krejt këtu, sepse është tu e rrit, apo? Krejt e din. A ka mundësi dikush me ardh dhe me të njoftu për djalin tën? Ma mirë se sa ti, a i ka nejt në klas një vjet, edhe me të kalzu ma mirë se sa ti. Jo, ti janë një edhe vëzhlin, janë një edhe moshën adoleshensës, janë një edhe masaj, janë një edhe kërë qutë dhe kërë flajtë dhe kërë hanë dhe kërë pinë, krejti një! Allahu po thëtë, ja arifune hu kema ja arifune e bënahum. E njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam qysh i njih një jo fmit e juvë, ose qysh i njohin ata fmit e tërë. Të thëtë, dituria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ishte detajizume në të vratën në Injil. Edhe gjithashtu, dituria për shoqëruesit e tij ishte në këtë formë e përshkruar në Tevratën e Injil. Ibn Ishaq është ai që na i ka përshkruar jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga të hershmet, saqë nuk ka pikë dyshimi që krejt çka vjen mbas tij, se ky është shekulli i dytë. Krejt çka vjen mbas tij janë të mvarur nga Ibn Ishaq në jetë përshkrimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot Ibn Ishaq, thot pasi që ndëgjoi Ebu Bekri radhiyallahu anhu, ndëgjoj, do thot nuk ka qenë prezent në momentin kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka fillu me thirr në islam. A ka qenë në them, a ka qenë jashtë Mekës, nuk di. Po nuk ka qenë aty. Thot momentin që e takoi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam i tha e haqqun ma taqulu quraysh ya Muhammad min tarkika alihatina wa tasfihika uqulana wa takfirika abaana. A është vërtet o Muhammed sallallahu alajhi wasallam që po në dëgjoj Kurejshit të duke thonë për ty, se te eki i ke lonë mu zotra që i adhërojnë ata. Do më thonë, idhujt i ke lonë i ke braktis. Dhe i ke përbuz mat dhe logikën e njerëzve, duke thonë qysh po i adhërojnë i idhujt gurë. Dhe e ki konsideru që jënë pa besimtar krejt ata dhe pararësit e tëne. I ki konsideru, i ke bu të kfir krejt ata dhe pararësit e tëne. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha bela. Po, këtë e vërtetë është. Tha inni rasulullahi wa nabiyuhu. Un jam i dërguari i Allahut dhe pejgamberi i tij. Ba'athani Allahu li uballigha risalatahu wa ad'uka ila Allahi al-haq. Allahum ka dërgu me kumtu fjalën e tij, me kumtu shpalljen e tij, që është hak. Po të thras ty që me hyn islam. Po të thras ty që më ju përgjish kësaj ftese. Thot, fe wallahi innehu lel haqku ed'uke ja Aba Bakr ila Allahi wahdahu la sharika la wa la ta'bud ghayrahu. Po të thras o Ebu Bekr në adhurimin Allah të zëvgjel njët vetëm pashaq dhe po të thras që ti braktisësh të larguash nga ato që i keni adhuru ose që janë adhuru pas Allahu subhanahu wa ta'ala. Walmualatu ala ta'atihi, dhe të miqësohësh, ti duash ata të se të duan Allahun. Rrjedhimisht ti armiqësosh ata që armiqësojnë Allahun. Thot dhe lexoj diçka nga shpallja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çato ajetet e para që kanë zbrit. Qoft
كاتشين اقرا ابو كاتشين مزمل ابو كاتشين مدثر عيت ذا بورا شبالا شي كان زبريد تشاتويا اللي زي ابو بكر رضي الله عنه اذا ابو بكر رضي الله عنه منهار فأسلم وكفر بالأصنام وخلع الأنداد وآمن بحق الإسلام ورجع أبو بكر وهو مؤمن مصدق فض ذا ماسك صوي أبو بكر رضي الله عنه أبرانا إسلام ذا إما هاي كريت أتاتش أذروهم بشك من الله عز وجل كريت إيذوين فض إذا أولارغونغا أتاتش إبالين الله عز وجل ريواليتات دوك يكونسيدرو كتسين أسوي فت إذا بسوي نفينا ورطيت نحق ذا أكثو أبو بكر رضي الله عنه سي مسلمة أكثو أبو بكر رضي الله عنه نشتبينة سي مسلمة أبو بكر رضي الله عنه نكت كو كور عند جاي شباليان چي على زي پیغمبر صلى الله عليه وسلم نوك إشت نيري تلي إشت جاهل إنيران apo nuk ishte njeri me ndje let, apo nuk ishte fmi që të mos di se qka është duke ndodh me te. I kishte 37 vjet, Ebu Bekri. 37 vjet. Dhe i kishte gjysmën e ma shumë të jetës ti provoja, udhime, takime me njerës. Shumë let e kish detektu se kjo qka është duke thirë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është prallë, a është ondër, a është iluzion, a është ismuta i prej e gjenëve, ismut për i seheret, a është mental, që është, e kesh kuptu, për shkak se një njëri cili ka provoj gjatë, provoja të mësën shumë, plus sa i dituria që e keshte, por tek aji që tash kejt informata që e kesh marrë nga aji, plaku i fisit ezd, dhe nga Waraka, dhe Zejd ibn Amri dhe Qas ibn Sa'ida krejt atu e gjetën venin e vet edhe nuk doli në pah një emën tjetër vetëm se Muhammed ibn Abdillah alayhi salatu wasalam që kjo është qaj për këtë shkak menjere dëshmoj se Allahu Azhuzhe është i vetëmi që meritan me të drejt mu adhuru dhe se ti ja Rasulullah dhe se ti o Muhammed je i dërguar i Allahu Azhuzhe mas kësoj Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u gëzu shumë. Siç ka në transmetim të Ibn Asakir dhe të Bihaqiu Dalail, thot nuk ka pas në çato ditë njëri më të gëzuar mes dy kodrave që janë rreth Mekës. Mekë ka dy kodra. Lindja dhe perëndim, mes saj është Mekëja. Nuk ka pas njëri më të gëzuar mes këto dy kodrave se sa Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çato ditë. Wallaj nuk ka pas një umet ton, umeti jun, i cili datën prej Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në atë kuptimin e ngushtë, e prej Ademit në kuptimin e gjunë, deri sot. Kush thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah? E beson që ka më dalë për Allahut me apo llogari, nuk ka pas kur dembeli më të madh në përgjigje ndaj fjalës së Allahut të pejgamberit sot. Muslimani thot vetit, çaj ka dembeli, nuk po them ç'e mohon. Ja, sepse ai e bën. Po qash ka dembeli, si kurse do të me shty, me bagerë për mjanis me bo një punë. Nësot parët nuk jonë kënë kështë. Dhe muslimant kur si jonë kënë në qëtë gjendje të dembelis për me bo punë të mira. Gjithë mund muslimant jonë kënë të letë për me bo mirë. Jonë kënë të letë për me nëzitu ka e mira. Dhe këshurja jetët, u e seri, u jonë krejtë, nëzitani për na. Në gjenjetit Allah të zhujan, me shka me istighfar, me kërkim falje, nëzitoni namaz, nëzitoni, dhe dhe me nëzitim. Ndërsa përshkrimi i gjendjes tonë në shumicën e rasteve, s'po dumi përfshikrejt, po në shumicën e rasteve që na po i shuhim, ma shumë i në gjasën aty ne, u i dhe kamu i lësallat i kamu kusala. Kur quen namaz, quen me dembeli. Për kënë ka thonë Allah të zhujan kështë? Për munafikim. Dhe më dembelia u bo pjesë e jetës tonë, pjesë e qenjës tonë. Sa që kur thu, dikon hajtë me përshkru, dikon thua, demel tani është i gotë dhe i shkurt. Dhe njëherë kalëzën që demel tani kalëzën këto tjera. Dhe më qash u bo, në gjyra, pe jashtë, të qetë, gjithë kështë, dembel, bo në në ketë punë, për më përgjigjën dhe fjallës Allah dhe të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri, radiallahu anhu, nuk e qiti as një arsye, para, kësaj që e ndëgjoj si ftesë. E që kjo ftesë, qysh ju ka bua ti, na bua të dhe njeve, edhe na kina mundësimi a bua dikuj tjetër, se
përgjigja ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çush ka qenë është dhe do të jetë deri ditën e gjykimit. Ja ju ledhina më nëstejibu lillahi u lirrasulli dhe da'akum një ma ju hikum. O ju që kini besu, përgjigjën i Allah dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në thirjet e tëre për jetë. Soher që të thretë Allahu dhe të thretë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për me kry diçka, ajeti Kur'anit në surën Anfal thotë, ajo ka me sjell ty jetë. Jetë, mirësi, gjallëri, krejt bereqet, krejt që aty ki. Vdekje, të keqe, këbë dhe krejt tjera, jenë në vënim apo në mos përgjigjen dhe ftesës Allahu dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ne, vlazni, mas i pëmsojmë për jetën e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, për jetën e njerit i cili mas një sekundë që e ka ndëgju ftesën ju ka përgjigj. Tani krejt jetë e ti u konë në qëtë interval kohur. Një sekundë do veç me ngu edhe me praktiku. Veç me ngu ftesën dhe me njerë ju bashkan gjit. Veç me ngu urdhërën dhe me njerë me zbatu. U kuptu për Ebu Bekir radhiyallahu anhu dhe nuk është e qudeshme. Po na spoku tijem që ata që qatë ditë që ngojmë urdhërën të praktikujmë. Qatë ditë që ngojmë dalesën të praktisim. Qatë sekundin për zgatim. Po qatë ditë barën e tijet. E ngove sot që ta mëse lebre me të kalu dita ose me të kalu natave që praktikove. Si do mësë nësë është për qështjeve fundamente të mëdhaja të fesë. Si do mësë nësë është për qështjeve që janë harame, të qarta dhe kështu mëra. E Ebu Bekri radhiyallahu anhu e sakrifikoj që ato që e pat nga pozita për shkak të dinit dhe pastaj u persekutu edhe u pat vujt e so që u habet të njerëzit një njerëj se Ebu Bekri që shko mundë si mu persekutu pa marë parasysh ato që kanë me kushtu masoj. Dini, feja Allah të zhujel, kërkan sakrifis. Dhe gjithë sakrifis ka një duhet, jo ka, për duhet gjithësësit ta ketë një guzim. Nuk sakrifikon kurgjë, kërkush. Kërkush, kurgjë. Nuk sakrifikon, veç se ka pos guzim. Edhe ne të kemi guzim. Edhe kër i kena do të meta, po edhe kër i kena do aspirata, të kena guzim që t'jam sy ma saj rrugë. Se kur t'jam sy, me lejnë Allah të zëvzhelë më rrim. Kur s'jam sy, kur sën më rrim. Pasi që Ebu Bekri radhiyallahu anhu pranoi islamin. Frytet e islamit ti, qka ishin? E që Çto frytet do të më qenë frytet e secilit prej neve kur e kuptojmë në të vërtetë. Kur e kuptojmë në të mirë apo kur e kuptojmë për shëmtueshmërinë e të keqes. Mase që ty Allahu Azza wa Jall të begaton me udhëzim, të begaton me mirësi, të begaton me kuptimin e diçkafit ashtu siç duhet, ti duhet me reflektu. Më meritor për me reflektu tek ta janë familja jote. Ebu Bekri radhiyallahu an mas këti takimit shkurt me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që e pranoi islamin e që shkaktoi gëzim të madh te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u kthye te familja e tij dhe hyri tek familja e tij dhe i boni davet ummu khairit Selma që kishte emrin nonës vet ummu rumanit që ishte gruaja e tij djalit vet që kishte emrin Abdullah vajzës vet që kishte emrin Esma dhe shërptorit të vetë Amir ibn Fuhaira. Këtu një buni da vetë, antarëve shpisë. Dhe Allahu Azza wa Jall i japi bereqet që krejt atë nur dhe atë drit të imanit që e futi në zemrën e ti para pak qasteve, do ashti Allahu Azza wa Jall që me reflektu me njerë të këta edhe ato buon musliman. Shpia e parë, si përvashnë të tukës që u begatu me islam, pas shpisë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ishte shpia Ebu Bekri radiyallahu anhu. Po Ebu Bekri radiyallahu an e kishte një nefs tawaka. Çka është nefs tawaka? Një nefs që nuk ngopet në të mira. Nefsi ka që nuk ngopet në të këqija, edhe ka nefs që nuk ngopet në të mira. E nefsi Ebu Bekri radiyallahu an ishte që nuk ngopet në të mira. Prej aty doli edhe e buni, po thonë, kushtem ishtë një kërëk, usil në meke. Kush ka mundësi në meke me qenë njëri i cili përputhët natyrshmëria e ti me këtë misionin e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam? Qka ishte Ebu Bekri? Njëri që i dinte mas mire? Ensab, njerëzit, prej ardhjet e tëne. I njefte mentalitetet. Dhe kjo shumë e rëndësi.
pse Allahu Azogjel njerin e parë që ja bashkangjiti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte njeri që i njifte njerëzit. Jo mu kon njeri i parë që i bashkangjitet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, njeri i cili s'din kur gjë. Përzgjedhja ishte shumë e rëndësishme. Ky i dinte njerëzit dhe dinte se ku i duhet më u ços dhe çush më u ços. Doli me shëtit në Mekë. Që ka mundësi kanë jarë njeri din diçka, po kur të sheh i kujtohet. Doli me shëtit me këqyr dhe i pa disa tri të Mekës. Tri, djem tri, më moshës tri. Po ishin ata kristali i Mekës, rrjedhin nga familjet shumë të mira, dhe ishin djem të paprishën. Dhe u afru të ta, dhe filloi që të flasë. Dhe nuk u largu prej tëne vetëm se pasi që u bunë musliman. Po, interesant është vëllazni që nuk i buni davet kolektiv, i buni se cilit veçmas. Se pa dyshim që edhe të mirën, edhe të keqen, kur dikush dënë me ta thonë, kur dënë me të këshilu, si ti e veti dyti, e drejtu o ty, e një vetën pa keq. E nëse është ma kaloblak, edhe ma keq e një vetën. Pa morë për asysha i qako me të thonë. Edhe nëse të livdën, që aty për që aty kime e posë marën kur të livdën, kur jenë në publik, s'ku që është dhe kështë të mërodhë, e limu kur qërëtën. E Bubekri i po, edhe i po që të dhejnë një shëshni, një grumë. U largu dhe se cilit prej tërën e i bonit avet. Ata kush eshen? Uthman ibn Affan. Uthmani radhiyallahu anhu. Talha ibn Ubaidillah. Zubair ibn al-Awwam. Abdurrahman ibn Auf. Dhe Saad ibn Abi Waqqas. Krejt këta janë gjysma e dhjetës për gëzuar me xhenet. Krejt këta i buni davet vetmas. Dhe, që shkanë për shkrim, nuk shkaj me taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pa jep myshde se këta të pestit të buni musliman. Dhe qatë natë shkaj me këta të pestit tani u i bashkaj dhe i tha, ja Rasulallah, erdhen bardhësit e parë të Davidit. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoi që Allahu azza wa jall ka më ngrit këtë din kur të parë që hin aty janë Ebu Bekri, njëri sikurse kë, dhe pastaj pasohen me Uthmanin, më i turpshmi, njëri më i moralshmi, se domthon kur thot më i moralshmi, në kokën e moralit bën turpi. Apo kupton? Më i turpshmi i Mekës. Më i kujdesmi për prind, Saad ibn Waqqasi. Si a këthën të fjallin kur njët në nëzve. Këtu nuk janë rasisht, nuk o rasisht. Ky, kushtimisht po thëmë, po e prishi pak këtë bukurin e dersit, të thonë, ky vlau i cili o u dhe zu, nona vetë se dënë, dhe baba vetë se dënë, 100 borgjë dhe dolavere i ka, hinë në islam dhe menën vetën që e ka bu, atë që e ka bu me Bekri dhe Omeri. Po nuk e ndihmën Allahu azu gjeni njeri til, njeri, ma mirë thëmë, me një njeri tjilë islamin. A i ka mundë si botë musliman, ama a i du të menet atje ku ka venin. Ky me nënë se me këto në buna, ka dole. Se Allahu Azza wa Jall, kure përzgjedh dhikën, për me qitë të të parin, nuk është e rastishme përzgjedhja. Nuk është e rastishme, ka shumë urtësi që ti i din apo si din. Për këtë shkak, kër i shek këta, e kupten se krejt jënë të mirë, për dhe njësa i bojnë se ishtë dhe Allah të zogjel. Po, du të me ditë që kjo edhe ai që i bën sejdë Allahut azza wajel kanë dallim. Por çka shkak të xheneti është drejtë. Ky i cili s'ka kur farniu edhe në moralin e tij. S'ka kur far akuzën në derën e tij. S'ka kur far ankese prej prindve tek ai të adresume. Po nuk e njeh Davetin ndaj tij dhe përgjigjja e tij sikurse dikush që duhet me kthjell një herë se çfarë është i pi tani mi bë Davet. Nuk është i njeh kjo edhe ai. I kështu të parë që i ndihmon dinit Allah të zëvgjel që a ishen. Ebu Bekri veç po përmendin për te. Dhe për krejti në shala kemi më full. Nëse do në Allah zëvgjel. Uthmani radiallahu an, një njeri tërpshëm, i cili për moral si i lejshan bëjë dhe në atë ku. Krejti njëhnin për moralin e ti. Saad ibn Ebi Waqqasi, njëhej për moralin e ti, ka shinonës vetë so që qaqi but dhe qaqi kujdeshëm. Për nonën ishte nuk kishtë dytë në Mekë. Talha ibn Ubaidillah rrjedhte nga familja
e një gruje Safia, ishte nona e ti, rrjedhimisht, edhe është nga loza vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gruje cila e kishte eduku djalin e vet pa babë, se s'kishte babë. E kishte eduku vet Sillej Zubejr ibn al-Awwami radhiyallahu an, shembull i një djali që kujdesej edhe në moshtre, kujdesej për familjen dhe për garkesat që ja kishte lënë baba i vet, për shkak të pjekurisë së tij dhe seriozitetit, edhe pse ishte shumë i ri. Dhe secili prej tyre kish privilegje. E Ebu Bekri radhiyallahu an i këshyri se me kën ndihmohet më mirë ky din. A ndihmohet me problematika apo ndihmohet me njerëz të moralshëm? Dhe kjo na jep me kuptu se dinin tonë kanë bërë të moralshmit, se kanë bërë kur rrugaçat. Dhe nuk bëhet dini me rrugaça të moralshmit. Qëta të moralshmit kur ka nevoj, janë edhe në Bedër, edhe në Uhud, edhe atje edhe këtu, ama ku të shkon njeri moralshëm veç reflekton. S'ka mundësi e kundërta me qenë. Masi që këta ishin të parët që hynë në Islam, dhe Allahu Azza wa Jall e gëzoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe buni që të buzëqesh ai nga gëzimi që këta janë të parët që hynë në Islam, u shpërndan ata. Ebu Bekri radhiyallahu anhu po don halo diçka më bu. Dhe del Ebu Bekri radhiyallahu anhu ndetet në dhem. E këqyr kush është më i përshtatshëm? Pos këtëna që ka mundësi me na ndihmu nda vetë dhe me na ndihmu në bartin e këti misioni që i ka zbrit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e që na ja kemi e besën se selojmë vetë. Na, kur thojmë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, se cili prej neve, me qëtë fjallë jemi duke bua dhe një dëshmi shumë të madhe, se ketë këna me qenë delegat të thirjes për tek Allahu Azza wa Jall dhe për tek suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për ndryshe, Islami nuk pranën këta janë davet gjithë thirësa nasi jemi, na jena gjemot, ja, krejt jena thirësa, krejt du të me thirë rukët Allah të zëzhe. U këthy dhe po me ndën, kush mërët më kënë ma i përstachëm. Dhe del e gjenë Uthman ibn Madhunin, radiallahu anhu, dhe Ebu Ubejde ibn al-Jarrah, radiallahu anhu, dhe Arqam ibn Abi al-Arqam, edhe të katërtin Selamet ibn Abdel Esed. Këta i vendos në shaj dhe shkan mi budavet. Dhe donë Allahu Azza wa Jall të katërtit i përgjigjen Ebu Bekrit radhiyallahu an. Jo për shkak se Ebu Bekrit din të shumë për fesë, ai psikisht 3 ditë në Islam, 5 ditë në Islam, po për shkak se e njëhnin se është njëri besnik i sinqer, dhe e njëhnin që nuk mashtruhet ai let, nuk është puna që ai mashtruhet let, ja besonin dhe krejt i sillit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abu Ubaydeja po dihet mu prej 10 përzume me xhenet. Ndërsa Arqam ibn Abi al-Arqam ishte personi që shtëpia e tij e luajti rolin kësht të davetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në periudhën Mekase. Shtëpia ku Muhamedi alaihi wasallam i mbledh të besimtarët, u jep të këshilla, u alezën të shpalljen, prej aty i dërgante si davetgji, si delegat, aje shpijin të cilë në botë tanaj davet, ishte shpija e Arqam ibn Abi al-Arqam, kushke shkak i islamit të ti, Ebu Bekri radiallahu an. Rjedhimisht sa njëre ka pranu islamin shpijin e ti, që aty ka pranu edhe Omer islamin, kardh, edhe Hamza, edhe tjert, krejt këta, kthehen tek Ebu Bekri radiallahu anhu, që kjo është bereqeti. Kjo është mirësia që Allahu Azza wa Jall ka zbrit mbi Ebu Bekri radiallahu anhu. Pastaj, a ka mundësi dikush thotë, e pse pejgamberi alaihi salatu wasallam sikurse e ka dashur me dashurit një anshme Ebu Bekrin, po qysh ka mundësi Ebu Bekri mos mu dash qashtu? Qysh ka mundësi Ebu Bekri mos mu dash qashtu? Nuk ka mundësi ndryshe, Ebu Bekri duhet me një dashuri krejtjon tjertë, dika Ebu Bekri radiallahu anhu dikon tjertë. Se nuk i ka shërbyt dinit Allah të zogjel. As kush ma mirë se sa Ebu Bekri radiallahu anhu, edhe as njëher kur nuk kanë mi shërbyt dinit dikush ma mirë se sa ata të zlet munduhen Ebu Bekrin ta kenë shëmbëllë tyrë.